Dhe publikut që finalistët shpallen në një radhë të pacaktuar. Do ikim ne? Okej. Ah, okay. Okej. Ledion, të largohem unë dhe Mateo. Si the? Të largohem unë dhe Jo, Mateo. mos apo jo? gjejemi. Jo, jo, ti nuk do të Në një radhë të largohesh, pacaktuar. Prit se do largohesh. ti Do e shpërbe. do të vish me mua në dhomën e surprizave. Do ashtë me thanë kjo. Yes. A tash është ndryshe? E dyta. Tash ta thot ty Miri. Ua! Edhe njëra të këngën të Sam. No way, Ledion. Selin përpara kutisë së Pandorës. Wow. E ke kërkuar gjatë gjithë kohës, po edhe ke bërë sikur e ke hapur brenda shtëpisë, të kërkoj të kesh edhe pak durim dhe të mendohesh seriozisht nëse në këtë pikë të lojës do ta hapësh apo jo. Në të Jo, vërtetë. po prit, ki durim. Mendohe, mos ma thuaj tani, do të vite ty pastaj. Okej. Mua, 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 mua. Nuk ka si të keqe, është thjesht e të garantoj unë. Sholina. Banorët janë pa fjalë, Edhe unë. një kuti Jo, Pandore. nuk jam pa fjalë, o Ledion. A, Rogert? Po s'jam pa fjalë, o Ledion, tani se dihet se kjo do i jepet për me lexu emrin e tretit, se ka dash gjithmonë i kuti Pandore dhe hajde ta bëjmë diçka që ka dasht ajo. Pesë finalist. Bravo, Rogert, vitin që vjen të ftoj të bëhesh pjesë e autorëve të Big Brotherit. Pa problem. Zyrtarisht. Pa problem. Do heqim njërin edhe do të ftojmë ty. Jo, të lutem. Madje s'po e vendos unë tani në këto momente mos e se do bëj thonë shaka, përfitoj nga është opinioni posti, jem. por do ta them në finale, pa merak. Selin, Ledion! do ta hapësh. Dëgjoj, do them vetëm një gjë. Në këtë pikë, sinqerisht i druhem shumë të keqes. Po besoj se këtu brenda e kam treguar çfarë guximi prej budallaqe e kam dhe patjetër që kutinë e Pandorës do ta hap. Selin hap kutinë e Pandorës. Wow. Okej. Ha, Ledion paska vetëm një zarf. një zarf. Atëre, ka vetëm një zarf, sepse brenda atij zarfi, që nuk duhet ta hapësh ende, Po. do të kesh emrin e finalistit të tretë. Është një nga ne të dy. Ajo që dua të bësh është e para të mos ta lexosh zarfin me zë të lartë. Okej. E dyta, kur të kthehesh në dhomën e ndenjes, të mos tregosh as me zë, as me gjuhë trupi se kush është finalisti i tretë. Je i qartë? Super shumë e qartë. Nuk e di sa poker face i mirë je, ky është momenti për ta provuar, Selin. Ta hap? Ta hapësh patjetër. Okej. Atëherë, Selin je the queen. Shaka. Je the queen. E lexove emrin? E lexova. E mban mend? Do mundohem. Okej. Jo, e mbaj mend, e mbaj mend. Mund të kthehesh Selin. O Ledion, po zarf bardh nuk ka. Zarfi bardh është fustani bardh. Të I Monikës. Kutinë e Pandorës e keni marrë kështu me qera? Tashi, Okej, po ka që kthehem. afër finales, nuk ka që të duhet kutia e Pandorës. Selin, do të them unë kur mund ta thuash emrin, ë? Jo, nuk them jo. Ç'pun kam unë me emrin? Hajde Selin, se e hape dhe e trete Selin, se e kuptu ma shumë ose miri, që ta dish. E hape, e pe dhe e trete. E lexum Selin, që ta dish. Të lexum shumë haptas. Mendon për moment mos ishte Thash se mos kam ndonjë të mirë, po s'kam S'ka me të mira. S'ka problem. Pyetni Thash mos babën e ka lojës. ndonjë partner për të më thënë zemër si je, I love you, I love you back. Po Pyetni jo. babën e lojës. S'ka, jo. Mos u mërzit. Se e tregove kush Nuk ishte, është unë o Amir, miri, është që e Amir trete. mirë. O Roger, Nuk është po Amir. qetëso. Po jema e di se qetësohem unë, po thjesht, a kupton? Sa- Kaq, do të thënë, e ke të nevojshme ta dish. Jo, nuk është se e kam nevojshme se unë unë e ndjej. E ndjej. Por ideja është, po si mi motër kujtove se do t'japin kutinë, sepse ishte një diçka shumë Po e thash bukur. pak të një gjë ta Ishte kisha një diçka gëzuar shumë e unë. bukur që bëre, atë ditë që na morën Ha. amlollët tanëve, dhe u mundu që duhet se s'ban për me Po testu. dëgjoj, teknikisht kutinë e Pandorës që bëra atë ditë e mora sot, se globusin e Ishte fitova, do fantastik, ikim me po pra. gimbon. E E një keqe. keqen ishte E gjysmë keqe e dhe mira keqe. bashkë, fakt, ke drejt. Po. Se është mira Rogerti, dy njëshe, fakt. Pse, për Brikenë s'e kisha hedh? Po e troth, ja, për thash, Brikenën kur, interesi kur, Lorës. kur, Atë se kur, diti. kur, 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 kur. Nëse Po ti atëherë tani po po bën mendoj kontradiktë se ti do një kutia femër ta ime fitojë. Kishte një një zarf të Ti do një bardhë fit- o, që motre, vite hape dhe e dikush të trete. takonte me Ajo, puste, është mos e thoshte çka ditur. je me you're the best, e të Është tjera. mos e ditën ajo. O motër, na ke mua e mirë në finale, sepse ne do e kënaqim këtë show motër. O motor. Që ta dish. Mirë motor. Sa bajat je. Ja, bajat thot ky tjetri. Shumë bajat. Është është marrë Mbyllim mos e lidhjen me lash, shtëpinë. që flet. Dhe me qëra fjala, shikoni pak se ku është uh, Ina në këto momente. Dhe shikoni ku është Casey në këto momente. Ka publicitet motor, kthehemi pas pak.